Përshëndetje të dashur miq. Sot do t'ju njohim me parashikimin e horoskopit. Shenja e parë për të cilën ne do të flasim është Dashi. Personat në shenjën e Dashit kanë vetulla shumë të lezetshme. Gjithashtu, ata kanë probleme me marrjen e vendimeve, sepse ndryshe thonë dhe ndryshe bëjnë. Problemi tyre kryesor është kokçarja. Jo se të çajnë kokën, por çajnë shumë kokën e tyre. Megjithëse ndonjëherë të çajnë edhe kokën, prandaj duhet punojnë shumë me kokçarjen. Afrimi i hënës në shenjën tuaj nuk do të tregoj asnjë gjë. Gjithashtu hyrja e Saturnit në shenjën tuaj prap nuk do tregoj asnjë gjë. Ç'ju them unë, shikojeni vet. Mund të keni përmirësime në fushën profesionale, por mund edhe mos të keni. Për sa i përket fushës sentimentale, do të keni ndryshime të mëdha. Vare, do më thënë, edhe mund mos të keni. Faleminderit që na ndoqët dhe javës tjetër do t'ju njohim me parashikimin e një shenje tjetër. Si ta shohim të arsyeshme, do më thënë, edhe mund mos t'ju njohim. Natë më mirë!